211 kërkesa për lejë ndërtimi janë paraqitur pranë Bashkisë Shkodër për gjatë 9 mujorit të këtij viti. Kreshnik Kopliku, përqesi drejtorisë së kontrollit dhe zhvillimit të territorit, bën me dije se këto kërkesa janë të ndara në disa lloje. Numri për kërkesave për lejë ndërtimit për vitin 2017 deri sot aktualisht që flasim është 211 kërkesa, në të cilat janë kërkesa për lejë zhvillimit, për lejë ndërtimit, për deklarata paraprake punimesh, për shtyrja afatit, sepse në total trajtohen si leje ndërtimit, pra ajo përgjigja, trajtohen nga sistemi i lejeve dhe të tëra futen në një kategori, në sistem diferencohen, pra kërkesat për trajtim janë 211 dhe janë të diferencuar si mas kërkesave qytetarëve. Nga këto 211 kërkesa, 44 prej tyre janë refuzuar për shkak të disa problematikave, kryesisht në mos përdorimin e portalit e-Albania. Zhvillimi janë miratu 57 leje zhvillimi, kena 63 leje ndërtimi të miratume, 29 deklarata paraprake punimesh, që janë për punime më të lehta, 4 shtyrja afati dhe 44 refuzime. Ku duhet me saktësu problematikën që ka sjell edhe mos eksperienca me programin e Albania, ku aplikohet, dhe kena pas edhe raste që për shkak të refuzimit mund të jenë të njëjtat kërkesa të miratume, po gabimisht aplikume me 2 herë, me 3 herë prej qytetarëve, prej mungesë eksperiencë në ato fillimin e përdorimit të sistemit. Por numrat e lejeve zhvillimi dhe leje ndërtimi dhe deklaratave janë numra të sakt konkret. Edhe njësitë administrative ku prej padijes ose me dije kanë bërë aplikime që nuk janë kualifiku, por edhe të kualifikume. Pra kena për shembull rekonstruksion shtëpie ose shtesë kati në zonat rurale, jashtë qytetit. Kërkesat për leje ndërtimore përfshijnë edhe ato në njësitë administrative, ndërsa Kopliku bën thirrje që aplikuesit të kenë kujdes në përdorimin e portalit i Albania, pasi gabimet teknike në këtë portal kanë çuar në refuzimin e disa kërkesave për leje ndërtimore.